Në një takim me banorët e Lurës, kandidati i djathtë për Bashkinë e Dibrës foli për prioritetet e tij. Rrëmbësimi i infrastrukturës rrugore është një nga premtimet e Sherefedin Shehut për Bashkinë e Dibrës. Që të vinin investitorët këtu në radh parë duhet rruga. Këtë rrugë, të pak që vjen nga Rrësheni dhe rruga nga Pelati, ju garantoj që do të fillojë brenda vitit. Dhe ju garantoj që vitin tjetër deri në hyrje të urës së Lushës, siç i themi ne, do të filloj asfaltimi. Dhe gradualisht, edhe në krahun e Dibrës, do të filloj lidhja me asfaltit. Ja është vëmendjes së kandidatit të djathtë nuk mbeti as investimi në turizëm, veçanërisht në shtëpitë karakteristike të Lurës, duke kthyer në destinacione për turistët. Do të ketë një plan të zhvillimit urban. Lura ka dhe traditën familjare. Kështu që këto kulla meritojnë që t'jenë mikpritse. Unë kam vënë kontaktet që tani me Agjencinë Gjermane për Zhvillim. Ajo ka një program për turizmin familjar që ka filluar nga zona e Korabit, do t'a sjellim edhe këtu në Lurë. Në këtë takim, Sherefedin Shehu u shoqërua nga deputetët Arben Imami dhe Genc Trazimiri.